Rapi shekullori Drizarit në Mallakastër rrezikon të thahet, pasi degët e pemës janë goditur nga rufeja. Rapi thuhet se është 500 vjeçar dhe ka një lartësi 30 metra dhe perimetër të trungut afro 8 metra. Ky rap është rap shekullor. Kalon mbi 500 vjet, sipas kujdesave të historisë. Edhe këta të monumenteve që vinë presën në një degë kështu, e thoni është mbi 500 vjet. Është monument natyre i mbrojtur nga shteti dhe i vetmi institucion që mund të ndërhyjë është Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura. Avdi Salaj, banor i zonës, kërkon nga Ministria e Mjedisit dhe Zonat e Mbrojtura të dërgojnë sa më shpejt një grup ekspertësh për të vlerësuar gjendjen dhe mirëmbajtur këtë pemë simbol për Drizarin dhe gjithë Mallakastrën. Por shiko, dega që është mbas nesh, e ka qelluar rufeja degës këtu. I hyn ujit, po ajo duhet pritet, izolohet. Këtë e ka ndorë Ministria. Ne kemi bërë kërkesë, edhe të Zonat e Mbrojtura, edhe të Ministrinë e Mjedisit. Ma e është bërë si koresha atje, papi vetë mbledh ujit dhe i vetë ujit atje. Sipas gojdhonave, Rapi ka qenë vend takimi dhe shplodhjeje për karavanët dhe vetë banorët e zonës. Legjendat e treguara ndër vite për këtë biomonument kanë bërë që vizitorët dhe turistët e huaj të shohin nga afër këtë pemë të rrallë, e vetmja e këtij lloji në të gjithë zonën. Vin edhe vendet e Bashkimit Evropian, në Italia, në Suedia, në Greqia kanë ardhur, Kosovar vin shumë, edhe Serb kanë ardhur. Sipas gojdhënave që thonë, këtu ka qenë rruga, ka qenë karvani, rruga e karvani që vindja në Poçemi, që hidhshin të kë gjimia në Poçem të Rapi Madh, edhe kaloni këtu. Dhe këtu karvani ka ngullu një dru në Rapi, dhe ajo është Rapi që e sot. Ky biomonument njihet edhe me emrin Rapi i Ujit dhe është i vendosur në luginën e Projit të Thatë, afro 1 km nga autostrada Levante Pelen.